Jam shumë, shumë, shumë e lumtur që prezentoj Izadora Moon, pra që kemi sjell për lexuesit e vegjël në Shqipëri. Izadora Moon nuk është zgjedhur rastësisht, është një botim nga Oxfordi dhe është përkthyer në shumë, shumë gjuhë të botës dhe kudo bëhet bestseller, sepse nuk mund të rezistosh sharmit të Izadorës që është gjysmë za dhe gjysmë vampire. Dhe mënyrën se si ajo gjen pjesën e saj unike, çfarë e bën Izadorën unike, cila mundohet aq shumë shpesh të bëhet e zakonshme, por shoqëria e saj që janë fëmijët njerëzor e duan ashtu siç është. Dhe këtu kam edhe Artemisën, e cila ka bërë edhe redaktime dhe pa të cilën nuk mund të dilte ky përkthim kaq realizuar dhe bukur në Shqip për fëmijët. Duam dhe mendimin tënd, shumë të bukur. Jetë me shumë kënaqësi. Ne Shpia Botuse Albas në këtë panajir paraqitet për lexuesin e vogël me 4 tituj të Izadorës. Është Izadora Moon shkon në shkollë, Izadora Moon ka ditëlindjen, Izadora Moon shkon për camping dhe dhe Izadora Moon shkon në balet. Janë 4 tituj të mrekullueshëm që kur i kam përfunduar së redaktuar, jo vetëm jam kënaqur dhe kam hyrë në atë botën e fëmijëve, plot imagjinate, plot fantazi, por i kam thënë Sofianës që ka bërë një punë të shkëlqyer me përkthimin dhe besoj se të kam thënë që do të jesh një surprizë shumë e madhe për fëmijët në këtë panajir. Pse jam unë e kënaqur që kam punuar me një libër të tillë? E dini pse, sepse vërtet aty flasim për një familje të çuditshme që është një baba vampir dhe një nën zan, por unë mund të thosha që vetë Izadora në vetvete është një fëmijë gjysmë vampir, gjysmë zan, që i ka bashkuar këta prindër me plot dashuri, por ajo që do shumë, dhe aq shumë që të jetojë në të bashkjetoj mes njerëzve, mes fëmijëve, mes miqve të saj. Po, dhe pse ky libër dhe kjo seri do të jetë interesante për fëmijët? Unë do të thosha kështu, ndoshta edhe me vështrimin e një psikologe, që një fëmijë ka brenda vetes edhe pak djallëzi, edhe pak mirësi, edhe pak janë çapkën mes tyre, por janë vetë ata që zgjedhin se ku është e mira. Pra, janë libra që na i përmbledhin të gjitha karakteristikat e fëmijëve, por kanë një mesaj shumë të fort, që janë ata që bashkojnë familjen, janë ata që shijojnë dhe gëzojnë ditët e tyre me aktivitetet të ndryshme, me gjithë shka të bukur që jeta u afron. Dhe mbi të gjitha është vetëm fillimi. Ne dolëm me 4 libra me një herë, sepse duam të fusim lexuesin më një herë te bota e Izadora Moon dhe aventurat e saj, peripecitë e saj dhe lepurushin roz që është lodra që është sjell në jetë me magji dhe kjo seri do të shtohet dhe do të shtohet për lexuesit që kanë qenë besnik të një familje e papar. E din sa bukur është kur një seri zgjerohet dhe Izadora Moon do e pasoj dhe shpresojmë të këtë edhe këtu atë suksesin që ka në gjithë botë. Nuk mund të haron që libri është i pasur me ilustrime, janë ngjyra të zezë, por jo pa qëllim, por edhe në rozë dhe janë këto ilustrime të cilat rrisin atë dhe shtojnë atë fantazinë e fëmijëve për ngjarjet që po ndodhin. Unë jam shumë e bindur si një ndër lexuset e para që kam hyrë në atë botën e fëmijëve dhe jam shumë e bindur që do të jetë një zgjidhje shumë e mirë e prindërve për fëmijët e tyre. Është një seri për moshën nga 5 deri në 8 vjeçar, pra që mund të fillojnë në moshën 5 vjeçare që prindrit tua lexojnë fëmijëve dhe pastaj fëmijët kur kjo seri të shtohet do fillojnë ta lexojnë vetë dhe tua këshillojnë edhe miqve të tyre të vegjël, pse jo? Të ndajnë koleksionet. Shumë faleminderit Albas Media që na dha hapësirën për të promovuar Izadorën.